Dy vajza pretendojnë se janë përjashtuar nga një fluturim amerikan për shkak të rrobave që kishin veshur ato. Blogeria Teresa Araujo, 34 vjeçare, filmoi momentin kur atyre ju kërkua që të largoheshin nga Los Angeles për në aeroplanin e pasagjerve të New Orleans Spirit Airlines nga një stewardese. Ajo dhe shoqja e saj ishë në vendet e tyre, kur një stewardese ju afrua dhe u tha atyre si duaj të mbulonin e tyre. Pavarësisht se avione ishte tashmë në pist, një mbikëqyrë se femër mbërriti dhe u tha atyre se duaj të largoheshin nga avione. Më pas, avioni u kthye në port për të zbritur vajzat. Ato pretenduan se u than se mund të shkonin në një fluturim tjetër zëvendësues, por zbuluan se kjo nuk u realizua kurrë.